Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Arbana dhe Eduarti bëhen gati për Big Brother VIP 2. Dysha shkojnë deri në Portugali, enkas për këtë gjë. Përgatitjet për Big Brother VIP, moderatori Arbana Osmani dhe partneri i saj Eduard Griçaj kanë nisur nga puna që tani. Të dy po bëhen gati për sezonin e dytë të këtij formati, ku me siguri do të ketë të njëjtën përqyeshmëri si sezoni i parë. Arbana dhe Eduardi kanë postuar disa foto, teksa ndodhen në Lisbonë, në Portugali. Aty ata kanë vizituar shtëpinë e madhe të Big Brother VIP, ku siç duket nga fotot që moderatoria ka ndarë me ndjekësit e saj në profilin e saj në Insta Story, duket një shtëpi shumë e madhe. Regjizori Eduard Griçaj ndodhet në ambientin e regjisë në videon e Arbanas ku mëson truke të reja, të cilët do t'i shërbejnë për këtë sezon të dytë. Gjatë një mbledhjeje ku të dy kanë qenë të pranishëm, Big Brother VIP në Shqipëri rezulton i suksesshëm. Arbana ka postuar një pyetësor në rrjetet sociale Instagram ku është përgjigjur pyetjeve të ndjekësve, ndër të tjera ishte edhe një pyetje për programin që ajo moderon prej disa vitesh. Të bëja të pyetjen që ke një jetë që e dëgjon, ka shkruar një ndjekës i cili kërkon të di se kur do të nisë Big Brother VIP 2, duke shkruar në faqen zyrtare të Arbanës. Prej kohësh, Arbana ka bërë me dije se programi do të nisë në 10 orë, ndërsa nuk ka dhënë një datë të saktë. Edhe këtë herë, ajo nuk nguroj të përgjigje pyetjes. Në fund të 10 orit, kemi thënë, shkoj Arbana, teksa ka vendosur dhe një emoji duke qeshur.